qëndrim, po themi atakues dhe sulmues kundër opozitës. Çka ka këtu për të? Po ti e kupton këtë, që është normale që një parti politike të kritikojë qëndrimin e ambasadorit? Se çfarë bën atë? Bën protestë, i gjytën me gur apo me vezë ambasadorit? Një partia politike mbajt një qëndrim që filan ambasador. Erli, mos u jepi deras. Po, jo ka, është normal çka ka këtu për të venduar në kokë, në çdo vend botës ndodh kjo. Jo, një sekondë. Për ty është normale. Po ndodh në çdo vend botës që një parti politike të kritikojë qëndrimin e një ambasadorit. Ndodh në vende kryesisht që kanë demokracitë liberale. Një sekondë. Ku për shembull, në Turqi, në Maqedoni, po pra, këto vende ndodh. Nëse ju nuk ju bën përshtypje, në fakt është për të vënë alarmin, sepse është tjetër të kritikohet dhe është tjetër të ofendohet, është tjetër të fyet, është tjetër të sulmohet, dhe unë po të them, është sulmuar. Unë nuk po them që bën mirë tash. Nuk ngeli tash ta mbroj majoranca sot me nderin e Vlautinit edhe të. Nuk është çështja e nderit. Jo, më jo. Po duam mbrojmë nderin e këtij vendi më. Ti vendi që po na mbroje duke takuar Lulzim Bashën ti mos e mbroj duke takuar një herë në 2 muaj Aleksandar Vučić. Po nëse ke influencë. Ndërkohë që ai tha unë të çoj ushtrinë në Kosovë, ti takohesh një herë në 2 muaj me Aleksandar Vučić. Takoje një herë Lulzim Bashën, mos i dhromuze kundër mediave të opozitës se ndërhy ti ke Lulzim Basha dhe thuj Lulzim Bashës dhe vi. Po bëj ftesën formale s'ka. Po ja bën ftesën pra formale, ja bën ftesën pra. Ja bën ftesën, po kanë frikë ato, nuk e kupton. Ato kanë frikë, ato nuk duan vetingun. Ky është problemi ato. Ato nuk duan reformën e drejtësisë. Është shumë e thjeshtë historia. Janë zgjedhje tani, janë para zgjedhjeve. Është shumë e thjeshtë historia. Ata mendojnë për zgjedhje. Po ç'lidhje ka zgjedhjet me vetingun? Ata mund të kenë frikë nga vetingu, nuk kam informacion për këtë. Por janë para zgjedhjeve dhe siç e keni ju të rëndësishme zgjedhjet deri në atë pikë sa hiqni ministra nga Shqipëria dhe ja jepni partisë, ashtu e kanë dhe ata. Nuk e kanë mendjen fare te vetingu. Thonë vetingu mund ta bëjmë me legjislaturën e re, me qeverinë e re, me legjislaturën e re, por në këtë çështje kemi në agjendë zgjedhjet. Kemi në agjendë zgjedhjet. Pse votuan në korrik? Pse I dhan fjalën partnerëve tanë? Votuan korrik. Ato do të kanë bërë atë gabimin. Jo po të pyes, a bën gabim që votuan korrik? Votuan pra me konsensus para votuan. Po jo, se është rradhë për parlamentin shqiptar. Dhe ju si falënderuat që e bën. Kjo është diferencë.